Unë jam Flamur Shale nga firma Focus, strategi GmbH në Grendla për Grendl Shtrase 19 në Lucerne, Zvicër, dhe japim sim online në matematikë, jem të variacionet, variacionet pa përsëritje, poshtë në përshkrim e gjeni linkun në lidhje me këtë temë dhe faqen në lidhje me këtë temë dhe nga është mirë me përkthyjat në gjuhën Shqipe. E pra, e kemë këtu temën variacionet pa përsëritje. E kemë tri elemente unike, dhe F, G, H, I, dhe i kemë jo 4 pozita, për 5 pozita, 2, 3, 4, 5 pozita. Në pozitën e pare, vendosim një nga këto 9 elemente, pastaj mesim vetëm edhe 8, 7, 6 dhe 5 elemente. A plëcojt një pozitë me një element, i kemë vetëm një element ma pak, pozicionujem bëjnë këtë në fillim. Pastaj, tjetër shkrupë, që vëdi? A në të pastaj, apo? Ndikur F, i kemë pastaj vetëm edhe 6 opcionet, C, D, E, G, H, I, dhe në fund të vetëm edhe 5 opcionet. Dhe sa është 9 herë 8 herë 7 herë 6 herë 5? Kjo rezulton në 15120 konstelacione unike. Nëse përdorim direkt formulën për variacione pa përsëritje, e kemi formulën n fakultet pjesëtu për n minus k fakultet. Dhe kjo rezulton në 9 fakultet pjesëtu për 9 minus... A sa pozita jemi? 5 pozita, minus 5 fakultet. Dhe kjo është 9 fakultet, pjestu për 9 minus 5 është 4 fakultet, dhe thët. Pra ato 4 pozitat të cilat nuk egzistojnë këtë rast, na i kemë vetëm, dhe thët, po mesin, ne po i pozicionojmë nga 9 elemente, 5 në për 5 pozita, dhe thët, ato 9 në për ato 5 pozita, në fund të, dhe thët, 4 pozita nuk po egzistojnë. Dhe kjo është arsye pse kemi këtë 9 pjestu për 9 fakultet pjesëtu për 4 fakulteta, me korrigju për ato 4 pozita non ekzistuese. 9 herë 7 herë 6 herë 5 herë 4 fakultet pjesëtu për 4 fakulteta. Po shkojmë këtu 4 3 2 shenishi, po e shkurtoj me 4 fakultet. Dhe kjo rezulton në 9 8 7 6 5. Do të thotë 15120 konstelacione unike.